Me 10 gole dhe shënuar, Idi Batha është shndruar në një nga lojtarët më të rëndësishëm të kësaj ecurie triumfatore të Bardhebluve. Fitoria së dieles ndaj luftëtarit, përveç se i afrohet më tepër tek objektivi i Bardheblut, solli dhe zyrtarizimin e rënies ka kategorie të kësaj skuadre, dhe për këtë kontribuoi gjirokastriti i Tiranës Idi Batha. Temi sinqert, nuk më vjen mirë që Gjirokastra ndodhet në këto pozita që është. E ndjek Gjirokastrën dhe e dua shumë edhe si qytet. Por që nuk është se kam ndonjë djesi të veçantë si të thuash, sepse në fund të fundit jemi profesionistë dhe dikush duhet ta bëjë këtë punë. Batha ka filluar karrierën si futbollist me fëmijët e Partizanit, më pas kaloi tek Tirana deri tek ekipi i të rinjve, për të rikthyer tek ekipi i parë i Partizanit dhe tashmë sërish tek Tirana. Për kë bën më tepër tifoidi? Më pëlqen të luaj futboll mbi të gjitha, pastaj ekipi, si të thuash, sa më mirë ti jeta, aq më mirë edhe për mua. Sigurisht që dëshira dhe pasioni për futboll është, po pasioni për ngjyrat për kë është më shumë? Pasioni për ngjyrat mendoj se ka qenë kur kam qenë pak më i ri, pak më i vogël, ndërsa tani është pasioni më shumë për të mbajtur familjen time. Mes golave të shumë që ke shënuar, ka do të veçoj këtë vit? Goli i parë që shënova në stadiumin e ri kundra Partizanit, goli me kokë në derbi, ishte një emocion i veçantë, sepse ishte ndeshja parë e ekipeve në Erë Albania, ekipeve shqiptare, sigurisht edhe goli me fall kundra Kuksit që mendoj se ka bërë kthesën e ekipit që është deri këtu tani. Me përfundimin e këtij sezoni do të përfundojë edhe kontrata jote. A do të vazhdoni tek Tirana? Sigurisht që është dëshira për të vazhduar, vetëm në rast se ndonjë ekip jashtë Shqipërisë është ndonjë opsion akoma më mirë se Tirana. Kujt e dedikoni këtë sezon të shkëlqyer që po përfundoni, në aspektin personal dhe në këtë vështrimin e ekipit? Këtë sezon ja dedikoj gjithë suksesin gocës time, ajo ka qenë motivimi im kryesor, edhe është çdo ndeshje mendoj atë dhe para se të futem lojë.